Wer kommt da alle drüber? Gati të dëgjojmë hymnin ton kombëtar të Shqipërisë. Kemi përsëri në përgatitje të fillimit të takimit të tretë këtu në pallatin e sportit Hasan Rusi, takimi i tretë për kampionatin eliminator të kampionatit evropian të basketbollit, divizioni B, grupi C. Ka zhvilluar ceremonia e himneve kombëtare të dy vendeve, të Kipros dhe Shqipërisë, dhe tani të dy ekipet përgatiten për të dalë në fushën e lojës, ku po i njohim edhe një herë me përbërjet e të dyja ekipeve. Ekipi im përfaqësues ka në përbërjen e tij Afrim Bilalin, Dritan Memën, Alfred Biberrin, Gerti Shiman, Erkan Karajn, Orion Garon, Erinda Sanin, Sokol Kasmin, Arionel Lamen, Saimir Shaptau, Edmond Azemi dhe Miftari, trajneri Roland Avrami dhe Arben Faku. Ekipi i Kipros përbëhet nga Spiru me numër 4, Serdaris me numër 5, Pilavas, Anastasidis, Perentos, Kounonis, Palalas, Liocos, 2 metrosh, Kaskaris. Jemi duke parë dhe në ekran tani informacionin e ekipit të Qipriot. Kaskaris me numër 12, lojtari 7 lart 2 metra 6 cm, Trisoka, edhe ky një lojtar 7 lart 2 metra 6 cm, Zario 2 metra, edhe numri 15 Randi, lojtari më shtra 2 metra 9 cm, trajneri ekipit Raca Dragan. Ky takim do drejtohet ashtu se takimi i zhvilluar nga më parë ndërmjet Shqipërisë dhe Bielorusisë nga gjyqtarët të Maqedonas, Zoran Zlatevski, gjyqtari i parë, dhe gjyqtari i dytë Nikolas Agalukas nga Greqia. Bashkues është Piperkov nga Maqedonia. Këto që ekipin përfaqësues takimin para një jave, të zhvilluar po këtu në pallatin e sportit të Hasan Rusin dhe ekipit të Bielorusisë, e ka filluar me Bilalin, me Shimën, Garon, Azemin dhe Shaptau. Të shkojmë në këtë takim të tretë, formacionin kryesor të ekipit tonë. Shikojmë formacionet e dy ekipeve edhe shikojmë në Shimën arrim të shikojmë në Shimën që do tjetë në pesën kryesore ashtu si dhe në javën e kaluar pa dyshim dhe Bilali një ndërshënuesit më të mirë të ekipit tonë përfaqësues 29 pikë në takimin e parë ndaj Bielorusisë një shumë të kënaqshme ka realizuar dhe në takimin e dytë mendoni Utka që ku do të bazohet dhe loja ekipit tonë? Loj më e mirë nga Garos dhe lojtarve të tjerë që do të aktivizohen në rolin e qëndrës.
shikojmë dhe një ngritje të lojtarit e numër 15 Toni Shima. Gjykoj që loja sulmose, duke mos u bazuar vetëm në gjuajtje për 3 pikë, po dhe lojën e mbështetur nga qendra do të mund të japë rezultat pozitiv. Nëpërmjet edhe një organizimi të mirë taktik të lojës mbrojtje. Ne përgatitemi tani për të filluar periudha e parë të takimit, është hedhur topi në rreth të mesit kushës. Është marrë nga lojtarët Qipriot. Ekipi i Qipros mbron shportën e kranë e majtë dhe kranë në dy periodat e para, ndërsa ekipi i përfaqësues mbron shportën e kranë e gjatë ekranit dhe një gabim personal në këtë minutë të parë të takimit nga basketbollistë hyjnë më i mirë, Afrim Bilali. Topi nga vija fundore përsëri për skuadrën Qipriote. Serdaris, Stratlardi Randi, 2 metra e 9 cm, në drejtim koshit dhe e ka realizuar, një kosh i bukur, realizuar nga numri 15, Randi, sumi përsëri për skuadrën Qipriote, në drejtim koshit, përsëri dhe ka gabuar. Ka gabuar Stratlardi Randi. Topi nga fjondorë për ekipin tonë përfaqësues. Dhe sulmi për ekipin tonë. Garo, veprim i bukur dhe ka realizuar dhe Garo. Garo. Sulmi për skuadrën Qipriote. Vjacos, Perendos, ka pasuar Vjacos për sërime topin, veprimi bukur e ti, është një gjuar dhe sinjalizimi gjyëtarve të lojës, një gabim. Gjanë që e këllë një topi nga paspozitët Qipriot, Serdaris, dhe është marrë topi nga Bilali, këtë shumë për ekipin tonë, Shaptavic, nërë dirë në koshit, pason nga distanca, kjo gjujte për 3 pikë nuk ka rinë të realizojë aty Azemi. Vjacos, Serdaris, për 3 pikë, nuk ka realizuar dhe Serdaris, shumë për ekipin tonë, është Azemi. Shaptavic. Shetsin Shaptavic, ka pasuar të Bilali. Blokuar Shima. Shima me topin drejtë koshit, nuk ka realizuar. Suni për skuadën Qipriote. Minuta 2 e periodës partë të takimit, rezultati barabartë 2-2. Kanë shënuar të partë basketbollistët Qipriote, me pas është këmë përgjigjur dhe skuadë rajon përfaqësuese. Pas kemi disa gabimi. Në përprim dhe 2 ekipe dhe një gabim, një gabim i lojtarëve Qipriot dhe Serdaris. Topi nga bjansore për ekipin tonë përfaqësues. Shkëm një bulim një për një të lojtarëve Qipriotani dhe të gjithë fushëm. Azemi, Shaptavic, për baldi Serdaris, Azemi, Shima. Dhe Shima në mbulim në rrëf të basketbollistit grek Trisoka. Shaptav, Azemi, është Garo, dhe përtimi bukur, dhe ka realizuar. Koshit bukur i Garos, nga via nësore, në drejtim të koshit, ka realizuar duke kaluar në rrëdhe që të statin ekipit tonë për kajqus 4-2 tani. Suni për skuadën në Qipriote dhe shumë prejdo, e. Një gabimi basketbollistëve tonë. Të shpresojmë që loja në sulm nga ana e skuadrës tonë do të mbështetet fuqishëm ashtu sikurse ka qenë këto dy rastet e para nga lojtarët e qendrës. Dhe sidomos në mënyrë veçantë nga Daro. Topi nga vijana fundore për ekipin Qipriot. Garcia. Edhe ka realizuar Shatlardi Garcia. Të Garcia Jose Fernandez. Një mbrojtje shumë aktive të skuadrës Qipriote dhe trajneri cili gjithmonë pretendon për nga lojtarët e tij për mbrojtje në gjithë fushën shumë aktive.
dhe sidomos pa personale. Është ndalë loja. Topi nga vjefundore për ekipin tonë përfaqësues. Kemi një rivënje ansore. Shikojmë dhe njerë, rivënje. Kemi një rivënje ansore. Minute 4 dhe periodës të partë të takimit. Rezultati barabar, Shqipria 4, Qipro 4 në takimin e 3 për kampionatin Evropian të basketbolit për meshkujt, takimet eliminatore. Skuadra që bën pjesë në divizionin B, së bashku me Austrin dhe Bielorusin. Është takimi 3 për ekipin tonë përfaqësues. Ka humbur 2 takimet e para, para një jave me ekipin Bielorus, 84, 72. Dhe në mesjavë të mërkurën Austri, 66, 83. Do të rifilloj lojë me topin nga vjansore për ekipin të përfaqësues, është Azemi. Ka rifilluar Shaptau, ndryrje nga mbrapa e Perentos. Shumë dhe gjitarin e lojës. Të të reqë. Një humbje pa nevojshme topit nga Shaptovic. Mbajtjet e pruar. Mbajtjet e pruar, për mos më thonë, do shta dhe një veprim i gabuar i gjyqtarit. Një vendim i gabuar i ti. Topi për skuadën Qipriote. Garcia, më shtatë lardi, ka realizuar. Ka realizuar për sëri Garcia, Josef Randi. Sunje për ekipin tonë, Azemi, në nëmbullim në rretë Serdaris, Garo, Azemi, edhe Garo për pak sa nuk ka realizuar me këtë gjujtet të ti nga gjusëm distansa, me topin basketbolistët Qipriot që nisin këtë sulë, së Perentos, Liacos, Trisokas, Azon Sunje për skuadën Qipriote, Serdaris, Garcia, veprimi i bukur i tij. Qet Garcia, mund të themi, deri në këtë moment nuk ka arritur të mbulohet mirë nga basketbollistët e tan. Në pika e 8 për skuadrën Qipriote, dhe 8 me 4. Dhe. E të shqetësuar të trajnetët e dy ekipeve, shkojnë të pamje të trajnetët skuadrës Qipriote, i nervozuar madje ndaj lojtarëve të stolit. Sulli për ekipin tonë, Shaptau, Shima, drejtim koshit, dhe nuk ka realizuar Garo, nuk ka rinë të zotoj topi. Garcia, sulli për skuadën Qipriote. Perentos. Dhe një Perentos, Garcia. Shtë Serdaris, gjyëtë nga distanca e pasakte, po përshime topi nga të lojtë lojtarët Qipriote, këndërru dhe Shaptau. Dëmtuar aty Shaptau, basketbollisti organizator i ekipit tonë përfaqësues. Kjo utka. Rezultatet teknike të dy ndeshjeve të para tregojnë që skuadra qipriote nuk ka përqindje të lartë realizimi nga gjuajtjet nga loja. Vetë fakti që deri tani Serdaris, që është lojtari kryesor i skuadrës, shënuesi më i mirë, tenton të gjuajë nga larg dhe nuk realizon, tregon një fakt të tillë. Paktën të shpresojmë që edhe sot nuk do të mund të kenë rezultat në gjuajtjet nga loja. Por si kurse shihet, gjithë vendosja taktike është duke këmbullur në lojën sulmuese pranë koshit. Si kurse është dhe kjo rast i tjilë të shti. Topi vazhdojnë tjetë në lojës, marrë nga lojtarë ta. Shaptau, këndër sulmë ekipi tonë. Shaptau, në dhe i të koshit, pasimi bukur. Edhe është në tërprejmë mërë të gabuar të nga lojtarë Qipriot. Që një veprimi bukur i basketbolizet të andëri, i qetë në sulmë në tyre. Kanë zotruar topi. Dhe të kemi gjujtë të lira. Gjerti Shima në vinde gjyët e tyra për ekipin tonë përfaqësues. Dy gjyët e tyra për Gjerti Shivet. E dali më i rinë në fushën e lojës. Shqipëria 4, Qipro 8. Luhet minuta 6 e periodës të parë të takimit, takimit 3. Kuadrin e eliminatorit kampionatit evropian të basketbolit. Ka gabuar Gjerti Shima në gjyëtën e parë.
Madje nuk ka arritur të realizojë 4 pikë realizuar nga ekipi ynë. Ka realizuar në gjuajtjen e dytë, pikën e 5. 4 pikë realizuar nga Garo. Lojtari më standard i ekipit Mbrojtës, por si Shqiptar kam zotuar topin dhe ka realizuar. Është me të vërtetë tamam kjo që i duhet lojës tonë në mbrojtje të hapen në të gjithë fushën, duke pas mundësi për të vjedhë në ajto, për të rëndyr topa dhe për të kondërsulmu, si kurse që rasti i Shaftovic. Suni për skuadrën në Qipriote, dhe ka realizuar aty 3 soka, një veprim i bukur i tij, lojtar 7 lartë ky, 3 soka, 24 vjeç, 2 metra e 6 cm. Shaftovic me topin, në nëmbullimin e rep gjithë një të Perentos. Top ishtë prekur nga basketbolistët Qipriot, rivënje për ekipin tonë për prejsuës. Dhe 9 sekonda për të përfunduar sulmin tonë. Topi nga vjansore për ekipin tonë për fajsuës, mullimi repti basketbolistët Qipriot dhe 4 sekonda nga sulmin për ekipin tonë. Bilali për 3 pikë nuk ka rinë të realizat. Ka zëtruar topin aty 3 soka. Perentos. Gjithje Perendus, lojtari organizatori skuadrës Qipriote. Shprekur për e të fundit nga Azemi, rivënje përsëri për skuadrën Qipriote. Do të kemi këtë rivënje fundore për skuadrën Qipriote nga numëri 8, Konstantinos Perendus. Ka nga buar nga distanca, ka zotur topin aty 7 larti 3 soka. 2 lojtar 7 larti, 2-0-6 3 soka, 2-0-9 Garcia. Garcia dhe ndryrë ka bërë Shimës një takim i duarve, një përplasje nuk ngoron vitalin e lojës. Panevojshëm ky personal i Shimës në lojën mbrojtësën. Gabim i dytë personal për Shimën. Minuta 7 e periudhës së parë të takimit, Shqipëria 7, Kipro 10. Topi nga vjensore për skuadrën Qipriote. Konstantinos Perendos. Dhe ky depërtimi Vjatos, shëndërprerë këtë departimit ti në paregu të shukët nga basketbolistë të tanë dhe gabim i Garo, gabim i pari shtatlartit Garo, Aleksandros Liatsos në vijën e gjuhet lira për skuadrën Qipriote. Qipria 7, Qipro 10, pika 11, realizuar tani nga Liatsos. Realizonde në gjyëtën e 2 të sakt në vijën e gjyëtët lira, Aleksandros Liotsos dhe 12-7 të Qipriote, kanë marë përse i topin për së Qipriot, gjyëtën nga gjysëm distanca, Shima ka zëtëror topin. Së këtë sunin për ekipin tonë, Shaptao. Gjyëtën Shaptao për 3 pik dhe ka realizuar. Gjyëtë e sakt të rade Shaptao në distanca për 3 pik. Gjyëtë e parë realizuar nga distanca për 3 pik. Shaftau ka ngushtuar në mënyrë të ndjeshme diferencën e pikëve tani në 12-10, gjithë një për skuadrën Qipriote. Sulmi për skuadrën Qipriote. Konstantinos. Ka ikur topi nga kontrolleri, vendi fundore për ekipin tonë për fajsuës. Ka gabuar aty Konstantinos Perendos. Lojtari organizator i skuadrës Qipriote, vendi fundore për ekipin tonë. Shima nuk arrin ta kontrollojë një pasim jo i saktë Shaftau. Dhe sulmi për skuadrën Qipriote ka realizuar. Ka realizuar, ka shaktuar dhe një gabim aty afrim Bilali. Janë vështërsi që vjen re në skuadrën tonë në futjen e topit lojë nga vijat fundore si rezultati mbrojtjes agresive që bëjnë në gjithë fushën. Kjo gjithë tashma pritesh, tu është problemin për të marrë masat e dura për lojën ka shi mbrojtjes e cili vetin gjithë fushën. Kjo më në lojë e mbrojtëse e skuadrës kundështare dije prej kohësh, shu që duhet një organizim më i mirë i kalimi topit në zonën sulmuse tonë për mund të mund të realizohet sulmi. Janë një pushim të një dy ekipet. Shlem ekipin Qipriot në këtë pushim dhe në këtë pamit të një të palatit të sportit Astan Rusi. U zhvillot takimi tret për eliminatorët e kampionatit evropian të basketbolit për meshkuj Shqipëri-Qipro. Dy skuadra që bëjmë pjesë në divizionin e dytë në grupin C të këtyre eliminatorëve. Shikojmë në ekran një trepikës lojtarit
më të dalluar në ndeshjen e zhvilluar në Austri dhe shënuesit më të mirë ndeshjes me 24 pikë, Shaptavovic. Dhe në të njëjtën kohë është loja e jo në gjitha këto takimet e fundit që kemi zhvilluar. Shqipriote. Kemi dy gjuhët e tjera. Dy gjuhët e tjera për Liatsos, Aleksandros Liatsos. Nuk ka, ka realizuar. Ka realizuar. 15-10, skuadrën Qipriote. Topi nga vjensore për ekipin tonë përfaqësues. Minuta 8 e periudhës parë të takimit. Vazhdon dhe një skuadër qipriote. Në vijnë gjuhët e lira Frim Bilali për ekipin tonë përfaqësues. Ka realizuar në gjuhët e parë pikën e 11. Shqipëria, 15 Kipro. Saktë në gjuhën e dytë Bilali. 12-15. Tuni për skuadrën qipriote. Shkojmë një bulim të rreth tani pas vëllëzve tan, pas tip pushimit. Shkojmë bulim të rreth dy lojtar. Vazhdon Suni për skuadrën qipriote. Nuk ka realizuar, ka numër Suni. Bilali me topin në kontroll. Shaptaoj. Pasim te Garo. Është futur në lojë tani Biberi. Ishte Azemi. Azemi. Bilali. Azemi. Pasim Pashkoshit, Bilali, Shima dhe Karajsi. Shtoj mirë të një tabel, pas të vëllë sultan, pas Bilali dhe Shima që ka një koreksioni dhe Karajsuar. Shtoj të njërë të njëshme diferencë e pikëve të një 14 Shqipria, 15 Kipro. Minuta 9 periodës partë të kipë, suni për skuadën Qipriote. Konstantinos Perendos. Gjeli Konstantinos, pasimi bukur i ti dhe ka realizuar 3 soka. 14-17, gjithi për skuadrën Qipriote. Azemi. Bilali. Shima. Garo është atë lartë, ka të luar topin jashtë vijës. Azemi për 3 pikë, nuk ka realizuar. Shima ka këtyr topin për sëri. Shaptau në të indikoshit dhe ka, nuk ka realizuar. Mësi e Shaptau, Shima lufton mjaftë mirë, ka zotruar topin për kërgabuar në pasim. Suni për skuadrën Qipriote. Serdaris. Garcia. Gjithin Garcia, lojtari më shtatar, 2 metra, 9 cm. Ka mërë topin Shima, Bilali. Dhe është të prejnë nërë të paregu të dy Azemi. Shkëm që një arqime të tari. Kapim personal, 2 gjuhet e të lira për Azemin. Minuta e fundit e periodës e partë të takimit. Shqipëria 14, Qipro 17. E shkëm të një skuadrës Qipriote që është një shqetsuar, i nervozuar ma tjenë në këtë periodës e partë të takimit. Din e gjujtëve të lira, Azemi për ekipin tonë përfajsuës, ka të drejten e dy gjujtëve të lira. Në pak se një minut nga përfundimi i kësaj periode, mundësi e skuadrës tonë për të ngushtuar diferencën e pikëve tani me dy gjujtët e lira të Azemit. Një sakë një gjujtën e para Azemit, 15-17. Sak dhe në gjyrin e 2, 16-17, suni për skuadrën Qipriote. Konstantinos, Fadi Shaptau, gjithin Konstantinos, e ka umër topin. Parishme përsi në kontrol të dje. Pasimi bukur i ti në anën e kundër të fushës, ga buar gjujtja, si të qoftë, është në gjuar si në zimit tarit, dhe gabimi i garo. Mendojmë që të ishe në gabimi i lojtarit Qipriot, që luftoj mjaftë mirë në tabelë,
por pranë aksionit gjyqtari i lojës ka sinxhuar për një gabim të Garos, gabimi i dytë për shatllartin ton Orion Garo. Dhe në vijnë gjyqet lira tri soka lojtari tjetër shatllart i skuadrës shqipriote 2-0-6. Panajotis tri soka. Ka zotruar topin e kthyer nga tabela dhe ka fituar edhe tani dy gjyqet lira pas gabimit të shkaktuar nga Garo. Është shënuesi 22 pikëve në ndeshjen kundër Bielorusisë para 3 ditësh, ndeshje që cilën skuadra qipriote ka humbur me 5 pikë. Dhe Panajotis tri soka në vijnë gjyqet lira, saktë në gjyqet e parë. 16-18. Sidoqoftë është mundësia e një sulmi për ekipin tonë përfaqësues. Duhen edhe më pak se 20 sekonda nga përfundimi i kësaj periudhe. Ka realizuar dhe në gjyëtjen e dytë. 16-19, suni për ekipin tonë. Shaptau, Bilali, në drejtim të koshit, Bilali, ka pasuar dhe Shima, në gjysmë distanca, ka realizuar. Ka përfunduar me sukses të sulmë skuadrajo, dhe 5 sekonda ka përfundimi periudës parë, takimin 18 Shqipëria, 19 Qipro dhe është në prejlo. Një gabim i panevojshëm, do është ai përsëri organizatorit tonë, shtatëshkurë dhe Shaptau, ndaj Konstantinos, dhe kur duhet më pak se 3 sekonda, do të kemi 2 gjyqet lira. 2 gjyqet lira për Konstantinos Perentos, skuadrës Qipriote, lojtari organizator, lojtari më i ri skuadrës Qipriote, 21 vjeç. Është lojtari më shtatëshkurtër, 1,94 m. Ja dhe trajneri skuadrës Qipriote, gjeni tensionuar gjatë saj periode të parë të takimin ndaj lojtarëve të tij. Gjeni në ekran trajneri Qipriot. 18 Qipria, 19 Qipro. Sekondat e fundit të periodës së parë të takimit, takimit 3, kuadrin eliminatorë të kampionatit evropian të basketbollit për meshkuj. Ka realizuar në gjyqin e parë Konstantinos Perentos, 20-18. Ka realizuar edhe në gjyqin e dytë 21-18 për skuadrën qipriote. Në pak se 3 sekonda nga përfundimi i kësaj periudhe, shkojmë do të arrijë skuadra jonë të shfrytëzojë këtë sulm. Shaptau ka gjuajtur dhe nuk ka realizuar. Ka gjuajtur Shaptau, por nuk ka realizuar. Mbyllet periudha e parë takimit me shifrat Shqipëria 18, Qipro 21, dhe mund të themi asnjëherë që në ndryshim nga takimi para një jave me ekipin bielorus, ku ekipi ynë profesionist i bëri një nisje mjaft mirë takimi, duke mbylluar atë me shifrat 16-11, në këtë takim ndaj ekipit qipriot, ekipi ynë nuk është në lojë, mund të themi e tij si në takim e parë. Po kjo ka dëshë. Pra duhet funksionojë një skem taktike e tillë, që të kemi mundësi që Bilali të bëhet më produktiv për skuadrën, të ketë mundësi të arrit të tentoj për të gjujt, për të shënuar. Dhe përgatitet tani për të filluar periudhën e dytë të takimit Shqipëri-Kipro. Periudha e parë, siç ndonjë nga transmetimi, mbyll me fitoren e skuadrës qipriote 21-18. Një përshtie lehtë, mund të themi, skuadrës qipriote në periudhën e parë, e përshtie e cila ka nisur që në fillim të kësaj periudhe, ku skuadra qipriote kalon avantazh dhe ruan atë me gjithë përpjekjet e skuadrës tonë, e cila nuk ka rrinë ta barazojë rezultatin, e ka gushtuar në mënyrë të ndjeshme deri në një pikë diferencën, po pa arritur ta barazojë atë. Edhe tani përgatitet për filluar periudhën e dytë me topin nga vjensore Bilali për ekipin tonë përfaqësues, që edhe në periudhën e dytë skuadra jonë e veshur uniformë të kuqe do të mbrojë sportën në krahun e djathtë ekran, ndërsa skuadra qipriote me uniformë të bardhë sportën në krahun e majtë ekran. Garo, Azemi, Shima, Shaptau, Garo është atë lartë, në prankoshit, veprimet ti dhe ka realizuar, nuk ka realizuar. Po plasur topi në unazën e egrit, por nuk ka përfunduar në kosh. Suni për skuadrën qipriote. Fillon me një ndryshim periudhën e dytë skuadra qipriote. Në fushën e lojës është Anastasidis, të Jorgos Anastasidis. Ka realizuar tri soka, dy pikët e para në periudhën e dytë takimit të skuadrën qipriote. O, një asist shumë i bukur atje i bën nga Shima për Garon i cili shënon. Janë kombinacione të lojës qendrave.
20 Shqipëria, 23 Kipro. Suni për skuadrën Kipriote. Perendos. Shima për sëri shumë. I bugur këtë këndërsull në njësë që nga Lojan Brojce në përmjetë Shaptahovicit dhe Shimës. Suni për skuadrën Kipriote. Perendos, Trisokas dhe ka realizuar Kipriotët, dy shtatlartës, Trisoka dhe Garcia. Shumë të përgjigjën e skuadrë rajon përfejqësuse, Azemi. Azemi për skuadrën tonë me një kundërsullë. Ka njësur me gjurit sakta nga dy ekipit, periode dytë e takimit, 24 Shqipëria, 25 Kipro. Ja dhe përseri Garcia shtatlartë. Nuk ka realizuar topi për ekipin tonë përfëndimi. Shaptau, gjithin Shaptau, në drejtim të koshit, ka gabuar aty. Është ndryrje e paregut e Perentos. Topi nga vjansore për ekipin tonë përfajsues. Kryet ndërimi i parë për skuadrën tonë. Në loj kapiteni, ishtë kapiteni Mema. Dritan Mema në fushën lojës për ekipin tonë përfajsues. Dritan Mema për loj i skuadrës tonë. Shaptau, Mema, gjithi Mema, pason të Shima dhe ka gabuar Shima. Frank Koshit ka gabuar Shima. Në qie skuadrës tonë, për të kaluar në avantaj, nuk shrizohet nga Shima. Suni për skuadrën Kipriote. Trisoka, Palalas, edhe një depërtimi bukur, për nuk arrinë të realizojë aty Anastasidis. Topi nga vjansore për ekipin tonë përfajsues, të Shima, Azemi, gjithë një Azemi, për balti Anastasidis, Shaptau. Gjeni Shaptau, bulimi rep nda i ti, nga Jorgos Palalas. Shaptau për 3 pik, nuk kërështu. Shima ka zotur atokën, dhe ndërvire ka buër. Topi përsiri për ekimin tonë përfajsues. Ndërvire ka buër aty. Nga Trisoka, të shikojnë. Kemi një rivënë e fundore për ekimin tonë përfajsues të ri. 24 dhe periodës të dytë të takimit, 24 Shqipëria, 25 Kipro, Shaptau, Gjeni Shaptau, mulimi rep nda i ti nga Palalas, blokuar nga Mema, Shaptau, ndërtim të koshit, Azemi për 3 pik, për 2 pik, për 2 pik për 2 pik, Azemi. Ajo që plitet në dojën tonë, depërtime drejt koshit, hapje e topit, në zonën 6-25 dhe gjuajtje për të shënuarit, sikur se ishte kërë rast i Azemit. Kalëm për e shpar në dhejnjë të rëstatit, ekipi jenë për 5 rëstatit. Në qilën ne kemi pas vazhdimisht rezultat. 26-25, Garcia, Anastasidis, Garcia është atë lartë, ka zëtruar dhe ka shënuar, duke kaluar përsi në dhejnjë të rëstatit në ekipin Qipriot, 28-27-26. Mema, gjithë një Mema, Shaptau, Bilali, në drejtim të koshit depërtimi ti, pason të Shima, i vetëm Shima në vini gjujtë e klira, ka gabuar. Për sëri gabon Shima, dy gjujtë të gabuar atë Shimës, 26 Shqipëria, 27 Kipro, Garcia, dokuar nga përshëllës të ta. Një blokim shumë i mirë i Shimës aty për lojtarin më shtatlat. Dhe nuk ka shumë. I shkëllqyër për përqodin e djetë dhe humbet Bilali në qasën e fundit. Bilali ka umër përsëri, janë disa sunet të pashtakët. Me gjithë atë lapsje lojtarëve mbrojtës të cilë shkaktojnë gabim personal kundra Bilali dhe do të kemi dhe shri Bilali. Si do gjopë, ka fituar të drejtën e 2 kjo dhe të lirë, afrim Bilali për ekipin tonë përfajsues. Si përsëri skuadrës tonë për dhe
barazuar rezultatin dhe për të kaluar në avantazh. Vinë gjurë të tjera Frim Bilali, basketbollisti më i mirë ekipit tonë përfaqësues, shpallur basketbollisti më i mirë për vitin 2003. Lojtari ekipit të Valbonës, kampione e Shqipërisë të dy sezona radhazi. Ka rrezuar Bilali në gjurën e parë 27-27. Dhe për shutin nuk ka rrezuar. Dhe në lëfton mirë aty Mema, ka të tërë topin. Po është kam sinjalizim e gjithare për faul të drita në Memës. Dhe nuk ka rritur të realizohi Bilali. Është parazur shtati 27-27. Suni për ekipin Qipriot. Rivën e mësore për sëri për skuadën Qipriot. Jorgos Palalas. Në gëlluar topin Anasasidis. Ja dhe Garcia, ndërgjurje bukur e dy e Shaptavic nga mrapa, ka dykuar topin jashtë, vijës fundore i rëvanin përsëri për skuadën e Qipros. Kalon në rëvanin e Jorgos Palalas. Dhe një ndryshim ratë e skuadrës tonë, largohet Shima në loj Biberaj. Afrim Biberaj, një lojtar tjetër 7 lartë i ekipit kampion të Valbonës. Rikëni punore për skuadën e Qipros, Palalas, Jorgos Palalas, Anasasidis, Palalas, një Palalas, e mos marveqe aty në Perentos, rikëni për ekipin tonë përfaqësues, të Azemi. Minuta e 5 e periodës 2 të takimit, rezultati barabart, Shqipri, Qipro, 27-27, sulmi për ekipin tonë, Mema, pasimi bukur të ekë dhe ka gabuar Bilali përsëri. Biberaj ka zëtruar topin dhe ka rëzuar. Por sa futë në loj Biberaj ka rëzuar 2 pikët e para. 29 Shqipëria, 27 Qipro. Suni për skuadën Qipriode. Palalas. Gjithë Palalas. Anasasidis. Për 3 pikë. Mema ka zëtuar topin e kryer nga tabela. Shaptavic. Ndërtim të koshet një Shaptavic. Por mbulot rep dhe tyka Palalas. Pason të kë Bilali. Bilali për 3 pik. Nuk shënon për sëri. Kërkon Bilali. Për futet në lojnë e ty. Por nuk ka rinë të realizoj. Sunin për skuadën Qipriote. Palalas. Një Palalas, që shumë graduali qëtë, skuadrës Qipriote të një, Anasasidis. Palalas për sëri. Në dërgjim të koshit, Garcia e ka realizuar. Dhe primi bukri Garcias e ka galuar topin nga dore, djatë në dore në majtë, është penguar në minutë paregullë aty nga Azemi. Gabimi dytë personal për Azemi. Janë veprimet e përkusen lojën sulmuese pletarë dhe Qipriot, të cilët përfundojnë sulmi në përmjet një asisti, një pasimi që nëzirin shokun bosh plan koshit, si që ishte në rastin konkret të Garcias. Shashtë një pushim të një, ishë uzurë nga trajnirë të skuadrës Qipriote, ishë gëmë në ekran ekipin e Qipros, cilë vjenë takimin të ekipit të në përfaqësues, pas dy humbjeve të pësuara në dy takimit e para, por me rezultate më të ngushta se ekipin përfaqësues, 65-74 takimin e parë me Austrinë në Qipro, dhe 72-77 takimin e dytë me Bielorusinë. Shikojmë në ekran një luft në tabel nga ana e lojtarit Biberaj, i sa po futën loj, të kryen një veprim, të këndjekur veprimin sulmus të Bilalit. Ndoshta ishte një ndryshim e vendi i trajnerëve të ekipit tonë përfaqësues në këto momente, kur Shima gaboi, më themi, radhazi, në shumë pranë tabelës, duke futën loj Biberaj. Ishin 2-3 sulme radhazi të Shimës, po kjo do të thotë që Shima sot e Legaro janë shumë aktiv në lojën sulmuese, po japin atë rendiment që pritej prej kohësh prej tyre. Aq më tepër të shtjetë dhe futja e Biberajt, apo dhe loja sulmuese e Dritan Memës, që shpresojmë do tjetë në rritje. Do të rëfiloj loja. Shkojmë sinjalizim në gjytarit. Do të kemi dhe një gjujtë të lirë.
për Garcia në 7 lartë, 2 metra 9 cm, lojtari më 7 lartë. Kemi edhe një gjuajtje të lirë për Garcia. Rezultati barabart 29-29, minuta e 7 e periudhës së dytë të takimit. Isak Garcia dhe në gjuajtje shënuesi më i mirë me 15 pikë për të dy ekipet. 15 pikë realizuar nga Garcia, 30 Kipro, 29 Shqipëria. Mema, kalimi bukur i tij, Shaptau për 3 pikë dhe nuk realizon përsëri. Lufton mirë aty Azemi, Mema ka zotuar dorë dhe ka realizuar. 31-30. 31-30 për ekipin tonë përfaqësues. Luftë mirë e Memës në tabelë, ka zotuar topin dhe ka realizuar. Suni për skuadrën e Kipros, Garcia, një gabim. Një gabim. I shkaktuar tani nga Mema, mbulon nga afër lojtarin më shtat lart të skuadrës kipriote, Garcia, 2 metra 9 cm. Topi nga vjensore për skuadrën e Kipros. Minuta 7 e periudhës dytë, Shqipëria 31, Kipro 30. Palalas. Gjeni Palalas, në drejtim të koshit. Zblokuar në momentin e fundit, ka pasuar, gjuajtje pasak, por Garcia e ka zotruar topin. Ka fituar dhe të drejtën një gjuajtje të lirë 7 lartë Garcia, nga shkohet përsëri me gabim personal Dritan Memas. Veprime të dobta në lojën mbrojtëse, sidomos në kapin e topave në tabelë, mbas gjuajtjeve që kryen kundërshtarët. Ndoshat pa vëmendje, mund të themi i Hutka, ndonjë duke rëndojnë skuadrën, rëndojnë. Ishte një mundësi në tabelën tonë që nuk duhet gabojmë në gabime personale. Dhe tregoti Isak Garcia rrezonën e gjuajtjen e lirë. Suni për ekipin tonë përfaqësues, Shaptau, Azemi, përsëri Shaptau, Bilali për 3 pikë. E përsëri nuk realizon, Mema lufton, nuk arrin ta zotojë topin. Suni për skuadrën kipriote, Palalas. Garcia. Nga gjysmë distanca nuk realizon Mema ka zotuar dorën. Shaptovic. Dini Shaptovic. Ka zhvilluar bulimin të mbrojtjes. Mema nga vija gjuajtje lira i saktë. Gjuajtje saktë Dritan Memës ka realizuar duke barazuar rezultatin përsëri 33-33. E shkojmë në ekran Dritan Memës, lojtari më me provojë ekipit tonë përfaqësues. Suni për skuadrën kipriote, Garcia. Trisoka, Palalas. Garcia ka zotruar topin. Trisoka. Nga gjysmë distancë nuk e zon. Mema ka zotruar topin. Suni për ekipin tonë profesionist, Shaptau. Dhe 2 minuta nga përfundimi i periudhës së dytë të takimit. Rezultati barabart 33-33. Suni për ekipin tonë përfaqësues, Shaptau. Ka shqetësimin aty e Perendos. Azemi për 3 pikë, nuk realizon. Garcia është atë lartë në ndërtim të tabelës tonë. Ka pasuar të Anastasidis. Gabon Anastasidis. Azemi nuk arrin të dy luft të zotroj topin me Palalas. Suni Anastasidis përsëri, përsëri e pasak. Edhe ndryrje gabuar aty e Perentos. Gabim personal, gabim personal. Rezultate të dopta në gjuajtjet për 3 pikë. 2-3 piksha të realizuar nga Anajon dhe 0 nga skuadra kundërshtare. Shkëm dhe një pushim të një të shfrytëzuar nga trenerët tanë Avrami dhe Fagu. Për të shfrytëzuar kohë në dispozicion 1 minute 27 sekonda. E shkëm në kanë ekipin tonë përfaqësues tani. Skemat, sidomos skemat sulmuese dhe aq më tepër në lojën mbrojtëse kapjen e topa në tabelë për kundër sulmuese edhe më shpejt. Ja dhe trenerët e ekipit tonë përfaqësues, shikojmë në Avramin, prandaj Fagun. Si dhe drejtorin teknik Bashki Milo. Po, ndërkohë dhe Milo, gjithë një shqetsuar për lojën e ekipit tonë përfaqësues. Një pjesë më ekulibruar kjo, një periodë më ekulibruar kjo, se para, ku ishte një përsi e letë e skuadrës kipriote, që e kam mbylluar dhe me shifrat 21-18, ndërkohë që periodë e dytë është më mirë për ekipit tonë përfaqësues, u dhejtë dhejnë në këto momente 15-12, ndërkohë që rezultati i përgjithshëm është i barabartë 33-33. Si dëgjoj, shpresojmë për një vazhdim të mirë të lojës së ekipit tonë dhe në dy periudhat në vazhdim, ndoshta për shënuar edhe një fitore aq të pritshme në këtë takim të tretë në kuadrin e eliminatorëve për kampionatin evropian të basketbollit. Ishte një gjuajtje e Memës i dalluar në këtë periudhë për ekipin tonë përfaqësues, për lojën e mirë të tij në tabelë dhe në realizimet.
dhe do të rifilloj lojë pas të pushimit të qëzuar nga trenjët e ekipit tonë përfaqësues, me topin nga Vija Ansore për ekipin tonë, që do të rivjet nga kapiteni saj Bilali. Mema gjithim e topin, mbulim e rejtë lojtarëve Qipriot, Shaptavic. Shaptavic në drejtë në koshit, pason se dhe Miftari në fushën e lojës për ekipin tonë, janë dushime të një ratë e dyja skuadra, Biberaj, e sak në gjithim të sakë. Biberaj në sakë, Biberaj në sakë, Afrin Biberaj, 2 kujtë të sakë të Biberaj, dhe 35, Shqipria, 33, Qipro. Ka nga bua lojtarët Qipria, po me topin për sëri Palalas. Minuta e fundit e periodës 2 takimit, qëndi për shkuatën Qipriote, Palalas, Garcia, Andim Mema, Palalas, Serdaris, për sëri Serdaris për 3 pik, nuk realizon, dhe të topi Palalas dhe Garcia, është Ljacos që ka realizuar. Ka primi shpejt aty, i Palalas, ka pasuar të kë Ljacos prangë koshit dhe barazohet për sëri statit 35-35, qëndi për ekipin tonë përfejsuës. Një umbje topje pa nevojshme nga Miftari në këtë moment. Nuk arin të shvezoj këtë sun skuadra jo, duke dhe në mësin skuadra Shqipriote të një të... është një rivën janë soro. Me topin skuadra Shqipriote, Palalas, Serdaris, Palalas, edhe 8 sekunde nga fundimi periodës 2, është marrë topi nga lojtarë ta. Bilali, për këtë koshit, ka realizuar. Ka realizuar, për ke kaluar në dhejtë të nësakë në ekipi tonë, për përfajsuës, 37, 35, është dhe përfundimi i periodës 2 të takimit, që mbyllet me shifrat, 37, 35 për ekipin tonë. Përfajsuës ishte një përmbyshje e rezultatit në sekundet e fundit të kësaj periode, po hutka, një përmbyllet e shkurtë të në lojnë mbrojtëse mundohen të interceptojnë topa dhe të kundërsulmojnë shpejt. Në të njëjtë kohë në lojnë sulmuese vjetëre që lujnë mirë loja me qëndrët, ndërsa nuk shkon aq sa duhet loja me anësorët dhe me organizatorin. Por gjithsesi duhet të bënë re që në lojnë sulmuese dhe diku jemi mirë. Ndërsa në lojnë mbrojtëse ngjelet për të luftuar akoma më mirë në tabelën mbrojtëse, për kapjen e topave në tabelë, mbas shujtjeve të kundërshtarit. Për të dy skuadrat vjen re dobësi në gjuajtjet në loja nga distanca. Sigurisht të shpresojnë që rezultatet më të mirë do të kemi në gjuajtjet për 3 pikë. Pashtu të shpresojnë që loja e skuadrës tonë do tjetë në rritje, sidomos të klojtari organizator Shaptavic dhe të klojtari Ansor Bilali. E mbështetur dhe nga qëndrat. Të shpresojnë më hutka, të të dashur të rishikues. Si rësat mund temi dhe i ndryshime të bërë në formacion duke u rifutu në lojës atë lartët Mema me Përvoj dhe Biberaj, të cilët i dhanë një mput tjetër lojës tonë duke e ndryshuar, duke dhe përmbys rësatin në përfundim të periodës të tyrë, 37-35 për ekipin tonë përvejsuas. Kalim të një biset dhe me tëftuarin tonë teknika Street Hutka në përgatitjet të periodës të tretë takimit. Pesin tonë shikojnë që është pesja e fillimit të lojës që nga momenti parë. Pra, janë zëvënsuar për sëri Mema me Biberajn dhe në lojë është Shima dhe Garo. Rezultatet teknikët të pjesës e parë flasin për një lojë të mirë të gjuajtjeve pranë koshit, në gjuajtje për 2 pikë, sidomos në anë të 2... Ka filluar lojë, periode 3 takim, me surin për skuadën e Qipros, e cila në të 2 periodat të mbrojë shportën e kamën e djatë ekranit dhe veshë më në formë të bardë, ndërsa ekipër në përvejqës me uniformën e kuqezi, do të mbrej shportën e kraun e majt e kranit, ka realizuar në sulin e par 3 soka, 2 pik dhe par në periodën e 3 për skuadrën Qipriote, smenguar njërët paregut disia ty Bilali nga Ljacos, po shkojmë gjyëtarit që të mos sinjalizoj për një faul dhe skuadrë lojtarit Qipriot, me të drejtë Bilali ka kërkuar një gabim personal, e ka numër topin, por është preku për të fundin, do është kam pas pozitë që Qipriot, rivën janësore përsëri për ekipin tonë përfajsues. Topi nga vjansore për ekipin tonë përfajsues, dhe shkojmë Azemin me këtë rivën, një mbulim një për një pas pozitë që Qipriot në këtë vidim të periodës të tretë për skuadën Qipriote, dhe ka 7 lardi 3 soka ka zëtruar topin. Sulim për skuadën Qipriote, ka nga buar,
Një mosmarrveshje ndërmjet dy lojtarëve Qipriot, topi nga vija fundore për ekipin tonë përfaqësues. Edhe Shima. Ekipi ynë e ka filluar periudhën e tretë me të njëjtën përbërje si atë të fillimit të lojës. Shaptau, Bilali, Shima, Azemi dhe Garo. Edhe Shima, por nuk arrin të realizoj. Një sulm përsëri humur nga pasfillësit tanë. Kundër përgjigjet skuadra Qipriote që nuk gabon dhe realizon 4 pikë razi për skuadrën Qipriote në këtë fillim të periudhës së tretë takimit. Dhe 39-37 për skuadrën e Qipros. Kanë gabuar përsëri pasfillësit tanë. Në sulmi tretë i humbur. Sulmi për skuadrën Qipriote. Kovnonis. Garcia. Ishte Liasos. Nuk ka shënuar edhe tani Trisoka. Përse nuk arrin të rezon lojtar Qipriot. Topi nga vihonore për ekipin tonë përfaqësues. Mema i cili zëvënson Shimën. Edhe rifutet në lojë Dritan Mema, një lojë mirë e ti, në momentet që është aktivizuar në periudhën e dytë takimit, ka realizuar dhe 4 pikë. Një shpërndarje pikësh e lojtarëve tanë në dy periudhat e para. Mema, Garo, Shatlarti, është bllokuar aty. Në veprim jo i menduar mirë i Garos, që është drejtuar koshit, ku përballë ti gjendeshin dy Shatlartët. Trisoka. Edhe është sinjalizimi i gjyqtarëve. Gabimi i Shtatlartit Trisoka, topi për ekipin tonë përfaqësues. Shndërprej lojë, shkojmë. Dhe në shkohet me gabim personal. Topi nga vjansore për ekipin tonë përfaqësues. Azemi. Garo. Bilali. Ka humbur kontrolli. Topi ka përdorur jashtë vijave kufizuese. Rivënie për skuadrën e Qipros. Kovnonis. Liatsos. Përsëri Kovnonis. Dalu aty nga Mema. Rigoni përsëri për skuadrën e Qipros. Minuta e tretë e periudhës së tretë të takimit. Shqipëria 39, Qipria 37, Qipro 39. Ndërprej lojë, ndërhyrje pa rregull e pasfillisë tanë ndaj Shtatlartit Trisoka. Dy gjuhë të lira për Shtatlartin Trisoka. Gabimi i tretë i shkaktuar nga Bilali. Një shpërndarje pikësh në dy periudhat e para për ekipin tonë, ku ka realizuar Azemi 6 pikë, Shaptovic 5, Biberaj 4, Garo 6, Mema 4, Bilali 5, Shima 7. Ndërkohë që për skuadrën e Qipros, shënuesi më i mirë është Garcia me 18 pikë, shënuesi më i mirë. Në pas është Trisoka, numri 13, që ka realizuar tani 2 gjuhë të lira me 8 pikë, Liocos me 7 pikë dhe Perondos me 2 pikë. 41-37 për skuadrën e Qipros. Gabim personali Memës në sulm, humbje topi, janë dy gabime personale në sulm. Kemi tre depërtime në veprimet individuale të Bilalit apo të Shimës, të cilët nuk përfundojnë, po aq më keq përfundojnë me bllokime nga ana e kundërshtarëve, sidomos e Garcias dhe Trisokës. Kështu që skema taktike të lojës sulmuese nuk po funksionojnë në këto minuta të kësaj pjese të tretë. Ndoshta pushimi i marrë nga trajneri Avrami do t'i shërbejë skuadrës për të zgjidhur më mirë lojën sulmuese. Shkojmë edhe në ekran tani ekipin tonë përfaqësues, në qendër tani Avrami dhe në pranë tij në këmbë Arben Fagu.
37 Shqipëria, 41 Kipro. Edhe kjo pavje tjetër për ekipin tonë përfaqësues në këtë pushim. Shndryrje me njëshve drejtuesve të ekipit tonë përfaqësues në këtë fillim të periudhës së tretë të takimit. Luhet minuta e 3, Shqipëria 37, Kipro 41. Pjesa e parë 37-35 për ekipin tonë përfaqësues. Edhe një herë këto përsëritje të regjisë të televizionit publik shqiptar nga perioda e tretë e takimit. Ishte shtat lart i tri soka që ka fituar të drejtën e dy gjuhëve të lirë duke i realizuar ato, duke rritur diferencën e pikëve tani. 6 pikë të realizuara nga skuadra shqipriote në këtë fillim të periudhës së tretë takimit, asnjë pikë nga skuadra jonë që e ka nisur, mund të themi, keq periudhën e tretë takimit, kur ka bërë një përmirësim të ndjeshëm lojës në periudhën e dytë, duke mbyllur atë edhe në fitoren 19-14, duke kaluar edhe në 10 rezultatin në përfundim të dy periudhave 37-35. Tër shikojmë tani pas tip pushimit të parë të shfrytzuar nga trajnerët përmirësimin e lojës tonë. Ka hapur një për një në dy fushën nga ana e lojtarit ton organizator Shaptavovic për të vonuar sulmin e skuadrës kundërshtare dhe për të përmendur gabimet në lojën sulmuese, sidomos në pasime, siç është rasti tani. Ka numër topin pas futbollistëve të Kipriot, sulmin për skuadrën ton. Është organizatori Shaptavovic, Bilali, Mema, Azemi. E ka gabuar. Topi për skuadrën Kipriote. E gabon lojtari Kipriot. Por gjithçka e rregull. Ka gabuar lojtari Kipriot, mund të themi dy takime të tij. Tre pikë i parë për skuadrën Kipriote nga Serdaris. Dhe diferencë për 7 pikësh. Një diferencë e cila është e pajustifikueshme për ekipin tonë, janë 9-0 pikët e shënuara tash në fillimin e kësaj pjese. Sulmi për skuadrën tonë, është bllokuar Mema. Trisoka. Gjithë një shtetlardi Trisoka me topin 2 m 6 cm. Edhe Garcia. Shtem bajtën e topit edhe nga lojtarë Qipriot. 7 pik diferenza nga 37-35 për ekipin tonë përfaqësues, 44-37 tani. Edhe lufton aty Trisoka, ka zotruar topin dhe ka realizuar përsëri. Zotron dhe shënon dhe shënosi më mirë tani për skuadrën qipriote në këtë fillim të periudhës së tretë takimit, 14 pikë për Trisokën, 15 për Garcia, 18 për Garcia. Ka gabuar Garo. Asnjë nga lojtarët ton në tabelë, Garo ka gjuajtur, por nuk ka realizuar. Është errët për ekipin ton. Ashtu sikurse në pjesën e dytë me skuadrën bieloruse. Është e njëjta pamje. Serdaris. E ka numër topin Mema. Azemi, Bilali, drejtin koshit, të përdimi pukur dhe e ka realizuar. Ka realizuar më së fundi Bilali, 2 pikë e para për ekipit tonë përfaqësues në periodën e 3 të takimit. U luhet minuta e 5 të kësaj periode. 39 Shqipëria, 46 Kipro. Për 3 pikë dhe sakt dhe Serdaris. Lojtari më me përvojë skuadrës greke, 30 vjeç. Ka realizuar dy gjuhët e sakta nga distanca për 3 pikë tani. 49-39, 10 pikë diferencë e pikëve në këto minutat para të periudhës së tretë të takimit. Sulmi për skuadrën qipriote. Trisoka. Përsëri Trisoka, pasimi bukur i tij. Dhe ka realizuar aty Ljacos. E shtangur, më të themi, shtepur loja e basketbollistëve tanë tani. Gabojnë dhe në mbrojtje, nuk arrin të mbulojnë kundërshtarët dhe pranë tabelës, që të cilës zotrojnë topat e ardhur nga jashtë zonës. Dhe kanë shënuar përsëri duke rritur diferencën e pikëve 51-39. E çuditshme hutka, do të ketë një ndryshim të tillë të lojës, ku prisin një lojë më të mirë, një vazhdim të lojës mirë të ekipit tonë. Një shumë i keq i pjesës tretë. Ndërimet që përkryen tash ndoshta do t'i vlerësojnë skuadrës. Kasmi në lojë. Është larguar Garo dhe Azimi në lojë, Kasmi, Sokol Kasmi dhe Bibera, i cili u aktivizua me sukses, mund të themi, në pjesën e parë të takimit. Topi nga vjansore për ekipin tonë përfaqësues, Mema, Shaptavovic, Baldila Palalas, Sokol Kasmi,
Mema dhe ka rrezuar. Kombinimi i bukur. Kasmi, Mema dhe ka rrezuar drita Mema. 41-51. Suni për skuadrën Qipriote. Kanë gabuar. Kasmi, Shaptavic, Bilali i vetëm ka rrezuar. E Habiçme. E Habiçme që shpreh dhe me abinë të gjithë pranishmit në pallatin e sportit për këtë gabim të lojtarit ton Bilali, cili vazhdon të jetë, më themi, në një ditë jo të mirë deri në këto momente. Mbetet rezultati 41-51, ishte mundësia e skuadrës tonë për të ngushtuar diferencën e pikëve. Do ishte pika 6 rrazi për lojtarët tonë, por kanë gabuar dhe pasfallisët Qipriot, që janë vënë përsëri në kontroll të topit. Palalas. Të Liacos. Trisoka. Edhe gjujtja sakt nga distanca e Serdaris. Gjujtja 3 nga distanca për 3 pikë e Serdaris. Nga ndalën në pa rregull aty Mema. Dhe primi bukur individuali Memës, dalu në mërë pa regull aty nga Trisoka. Ndryshim në radhe e skuadrës Qipriote tani. Është larguar Liacos. Në lojë një tjetër lojtar 7 lartë. 2 metra e 6 cm Kaskiris. Shkojmë lojtarë 7 lartë ali. Kaskiris, 2 metra e 6 cm në fushën e lojës për ekipin Qipros. Në vinë i gjujtëve të lira dritë tanë Mema, për ekipin tonë përfaqësues ka të drejtën e 2 gjujtëve të lira. I sakë dritë tanë Mema në gjujtëve të parë. Pika e 7 për Memën. Realizonën e gjujtën e dytë, 43-54. 2 gjujtët sakë të realizuar nga dritë tanë Mema, që është shënuesi më i mirë tani për ekipin tonë profesionist me 8 pikë nga 7 pikë Bilali dhe Shima. 4 pikë ka realizuar, 5 pikë ka realizuar Shaptovic dhe 4 pikë Bibere. Palalas dhe primi pukur i ti dhe nuk realizon. Garo, Bibere, ka zotruar topin Bibere. Dhe këfton mirë Bibere, ka zotruar topin. Me shtatë lartin Grek Kaskaris. Luftarak Bibere dhe ka zotruar tove, nuk e ka lëshuar më atë. Në gjithë për pjeket e shtatë lartit Kaskaris dhe skuadrës Qipriote. Topi nga via fundore për ekipin tonë për fajsues. Në një dushim tjetër në radhe skuadrës Qipriote. Largohet Trisoka në lojë Garcia. 2 metra 9 cm. Sulim për ekipin tonë përfaqësues. Minuta 8 e periudhës 3 takimit. 43 Shqipëria, 54 Qipra. Kasmi, Sokol Kasmi. Bibere. Shaptavi. Për 3 pik. Nuk ka realizuar. Topi ka prekur unazën e egull. Sulim për skuadën Qipriote. Palalas. Nga një Palalas. Garcia, Serdaris, Garcia, Serdaris për 3 pik dhe për sëri e lezon. Gjujtje 4 nga distanza për 3 pik e Serdaris, Panajoti Serdaris, lojtari me përvoj, 4 gjujtje razi në këtë period nga distanza për 3 pik, ma tje bëjnë dhe ato diferencën e pikve tani. Shëndalëm në të paregull aty Bibere, 2 gjujtje të lira, për Bibere, lojë mirë e shatartit Bibere për ekipin tonë përfaqësues dhe në këtë momentë që aktivizohet tani në periodën e 3 të takimit. 23 Shqipëria, 57 Kipra. 2 gjujtje të lira për Bibere. 4 pikë të realizuar nga Bibere në momentet e aktivizimit në periodën e 2 të takimit. Treguar i sakt në gjujtjet e tij. E nuk ka realizuar në këtë gjujtje të parë. Topi ka prekur unazën e egurit. 43-57. Është ndalë loja, që kemë gjyqtarët e lojës, që drejtojnë tavolinës të sekretarisë.
Në gjurin e dytë, Biberaj për ekipin tonë përfaqësues. Minuta 9 e periudhës së tretë të takimit. Periudhë e mirë kjo për skuadrën qipriote. Nuk ka rezultuar në gjurin e dytë. Ka gabuar për çudi dhe Biberaj tani. Mbetet rezultati 43-57 për skuadrën qipriote. Minuta 9 e periudhës së tretë, një periudhë e mirë për skuadrën qipriote që ka përmbysur rezultatin e periudhës së dytë nga 35-37 në 57-43 tani 6 pikë realizuar nga skuadra jonë. Kundrejt 22 pikëve realizuar nga skuadra qipriote. Sulin përsëri për skuadrën qipriote. Palalas. Garcia. Palalas. Në drejtim të koshit. Garcia ka gabuar. Topi nga vija fundore për ekipin tonë. Ka gabuar Garcia duke dhuruar këtë top ekipit tonë. Është Sokol Kasmi me në këtë rivenje për ekipin tonë profesionist i futën lojë pak më parë së bashku me Biberaj. Shkojmë bulim një për një të basketbollistëve qipriot për të vënuar sulin, por kanarit do të dalin sulin për basketbollistët tanë, e Shaptavich, ka dalë jashtë zonës për 3 pikë dhe sakt. Në së fundi ka realizuar dhe Shaptavich për 3 pikë për skuadrën tonë. 46-57. Dhe Serdaris, Garcia ka gabuar. Blokuar nga basketbollistët tanë. Sulin për skuadrën tonë, Mema në drejtim të koshit dhe ka realizuar Mema. Një kombinim i bukur, Shaptavich Mema dhe 48-57 tani. Dhjetë pikë për Mema, që nusi më i mirë për ekipin tonë përfaqësues. Palalas. Gjithë një Palalas. Garcia, pason dhe Palalas për 2 pik, nuk realizon, po përsëri me topin basketbollistët qipriot. E kanë pavëmëshëm basketbollistët tanë, nuk kanë rritur të zotrojnë këtë top. Janë sekondat e fundit e periodës së tretë të takimit, 48 Shqipëria, 57 Qipro, Palalas, sekondat e fundit Palalas dhe drejtim koshit dhe nuk realizon, kanë rritur aty edhe shatlarti Garcia, ka realizuar është në gjurë dhe sinjalizimi gjyëtarisë qendrore për përfundimin e periodës së tretë të takimit, që mbyllet me shifrat 48 Shqipëria, 59 Qipro. Një periodë e mirë për skuadrën qipriote, që ka përmbysur gjithçka në këtë periodë në favor të saj, nga 37-35 në përfundim të periodës dytë për ekipin ton. Tani 59-48, 11 pikë të realizuar nga skuadra jonë në periodën e tretë, kundrejt 24 pikëve nga skuadra qipriote, flet për epërsinë e skuadrës qipriote në këtë periodë. Madje ku është dhe lojtari i Serdarit, skuadrës greke, i skuadrës qipriote, me falin që ka realizuar 4 gjuajtje nga distanca për 3 pikë, 12 pikë nga distanca për 3 pikë, dhe kështu mbyllet periudha e tretë, 48 Shqipëria, 59 Qipro. Po, Hutka, një ndoshta një mendim për shumë i keq i pjesës së tretë, vetë fakti që pjesore shkoi deri në 9-0 dhe 24-11 kjo pjesë flet për atë që skuadra jonë nuk ka funksionuar, sidomos në lojën mbrojtëse. Rezultati lojës mbrojtëse ndodhi dhe ajo që do sulmi që i erë, skema taktike nuk funksionon, as për 3 pikë, as loja e qëndrave. Në skuadra kundërshtare zhvillon përsëri atë mbrojtje aktive në të gjithë fushën, duke u munduar që të rëmbej topa, luan mjaft mirë me qëndrat, ku Garcia dhe Trisoka luajnë mirë në lojën në pranë koshit. Në të njëjtën kohë kanë nxjerrë në këtë pjesë të tretë dhe skema taktike kundra mbrojtjes zonale, se ne jemi jashtëzakonisht të mbyllur në mbrojtjen tonë, jemi rreth zone, ku Serdaris ka shënuar 4 herë, si për tregu që ka dhe armën tjetër të fort të gjuajtjes për 3 pikë. Ja dhe njerë që vëmë Utka, nëse gjuajtjet ishe një përsëri e regjisë televizionit publik shqiptar. Jemi në fillimin e pjesës fundit të 10 pikë që të 4. Shkojmë dhe tabelën e rezultateve në këto 3 perioda. 18-21 perioda e parë, 19-14 perioda e dytë për ekipin tonë, 11-24 perioda e tretë për ekipin qipriot dhe 48-59 ka filluar perioda e katërt dhe fundit e takimit me topin basketbollistët e qipriot dhe një ndërhyrje e pa rregull aty. Nuk të lejmë të bësh një mbrojtje paksa aktive që të kesh mundësi. Ishte Shaptau vepruar për të rrëmbyer topa dhe për të kundërshtuar topi nga vjetësore për ekipin tonë. Atë që duam të zgjidhim ne nëpërmjet një mbrojtje më aktive,
sepse siç e pam tërheqja në mbrojtjen zonale, sikur se janë dashni lojtarët, nuk na dha rezultat. Suni për skuadrën shqipriore. Ndryshimi i mbrojtjes 1-1 do të influencojë sadopak. Kemi përsëri një gabim personal të Shaptaović, brenda 1 minute, as 1 minute më në 20 sekondave. Dy gabime radhë. Topi nga vjehundore për ekipin shqipriot. Minuta e parë e periudhës së katërt të takimit Shqipëri-Kipro. Takimi i tretë për eliminatorët e kampionatit evropian. Palalas pason dhe Trisoka, më i miri në periudhën e dytë për skuadrën shqipriote. Dhe Garcia nuk ka shënuar. Nuk ka realizuar Garcia, si do që ka fituar të drejtën e dy gjuajtjeve të lira. Dhe është një gabim i Biberit, është një gabim i Biberit. Është një gabim i Biberit në vijën e gjuajtjeve të lira. Shtatlarti Garcia për ekipin shqipriot, është shënuesi më i mirë me 20 pikë, ndjekur nga shtatlarti tjetër shqipriot Trisoka me 14 pikë. 18 pikë të realizuara në përfundimin e pjesës parë nga Garcia, kundrejt 8 pikëve të Trisokës. Ka lëshuar 2 pikët e parë në periudhën e katërt. Garcia për ekipin shqipriot, 48-61. Dhe gjyre sakt përsëri për 3 pikë. Përsëri për 3 pikë. 51-61. Është loja për 3 pikë, duke tentuar për gjyre për 3 pikë dhe realizu. Mund të ndryshoj diçka në kombinacionin taktik loje sulmuse, ashtu dhe për publikun edhe për gjithë gjendjen e sportistëve në fush. Suni për skuadrën shqipriote. Palalas. Gjeni Palalas. Nga gjuajtja për 3 pikë nuk realizon. Në gjuajtja si një minutari ka përdorur kohë Suni. Ka përdorur kohë Suni për skuadrën shqipriote. Gjyqtari ka dënuar me gabim personal Bilalin. Dhe kështu që skuadra shqipriote bëhet rivënie në rivjet fundore, rivjet fundore për skuadrën shqipriote. Palalas ka dalë së bashku me topin jashtë zonës. Palalas përsëri të Serdaris. Serdaris, Palalas dhe ka gabuar. Janë shtangur përsëri basketbollistët. Një mbulim i mirë deri në momentin e mbulimit të lojtarëve organizator, por kanë gabuar pranë tabelës. 63-51. Gjithnjë për skuadrën shqipriote. Luaj Bilal. Bilali. Gjithnjë Biberi. Dhe është një gabim i Trisokës, shtatlarti Trisoka ndaj Biberit. Shtatlarti ton Biberi. Topi nga vjensore për ekipin ton përfaqësues. 51 Shqipëria, 63 Kipro. Minuta e 3 e periudhës së 4 të takimit. Mema drejtim koshit, veprim i bukur i tij dhe ka realizuar. Ka realizuar përsëri Dritan Mema për ekipin ton përfaqësues. 53-63. Suni për skuadrën shqipriote. 12 pikë për Mema, shënuesi më i mirë. Edhe shikojmë tani një sinjalizim të qytetarit, dhe shikojmë. Ka ndeshkuar me gabim Sokol Kasmin në mbulimin ndaj kundërshtarit të tij në luftën pa top, ishte një gabim personal në luftën pa top. Me topin përsëri basketbollistët shqipriot të Palalis. Ka ndryrë Shaptaović, ka marrë topin Sokol Kasmin. Sokol Kasmin drejtit koshit, por ka ndryrë dhe Palalas. Është rënë vënë përsëri në kontroll topit Palalas. Edhe gabim. Gabim i Bilalit. Gabimi 4 dhe për Bilali. Gabimi 4 për basketbollistin tonë Afrim Bilali. Si mund të themi, një ditë jo të mirë deri në këto momente. Madje është shkuar me 4 gabime personale. Kur duan dhe 7 minuta 23 sekonda nga përfundimi i këtij takimit, 2 gjuajtje të lira për Palalas për skuadrën shqipriote. 64-53 pas gjuajtjes së parë të realizuar nga Palalas. Nuk realizon në gjurin e dytë, Dritan Mema ka zotruar topin. Shaptau. Sokol Kaspi. Bilali, në drejtim koshit, dhe primi pukur dhe ka realizuar. Ka realizuar në së fundi Bilali, të regon një shtrin e ti.
kombinimin e bukur ndërmjet shtatlar dhe Kipriot, duke realizuar pikën e 55.